Pierre Marcos Hidrat, po shikor. Dhe kjo i vlen dhe takimi, takimi që u zhvillu dje i samitit të, në Bruxelles, ku presidenti i Këshillit të Europës bëri thirrje që të ketë sanksione më të mëdhaja, shtesë ndaj Iranit, ndaj kompanive të cilët veçanërisht prodhojnë dron, por një sinjal shumë të qartë dha edhe presidenti francez Macron, i cili kërkoi që në mënyrë specifike të gjitha të kompani që prodhojnë dron të Iranit, kudo që janë, të sankcionohen. Dhe ky sankcionim të jetë i koordinuar në raport me edhe sankcionet që janë bërë në luftën e Rusisë ndaj Ukrainës. Pra të ketë një koordinim bitis të asaj pakete cilët të miratohet për të bërë sa më pak të efekshme dhe në fuqin e zjarit të Iranit ndaj, qoftë ndaj Izraelit apo kujdo shtetit tjetër.